si më dhënjes. Dhe unë po flasë që në emër të kryeqytetit i kemi krijuar të gjitha kushtet, e sot po kemi mundësi që t'i kërkojmë edhe mësuesit që t'jetë më kreativ edhe në përdorimin e mjeteve, shtesë, alternative, si që është në botën perëndimore. Tani, cilësia, gjasat për cilësi janë shumë të mëdha, kushtet janë shumë të mira dhe opcionet janë më të shumta. Krejtë që na duhet është ndërtimi i mekanizmave monitorues, qëfar ju ankuat që nuk janë universitet, ne do t'i bëjmë. Në vazhdimësi gjithsesi, çfarë shumë e rëndësishme, duke ditë që vetë jam një nxënës se diku në 90-të kur e kam ftuar klasën e parë, më njëherë pas lufte, sistemi nuk ka ndryshuar kurrë pikë kohës tem. Je ndruve shtëpi botuese, edhe herë bëu 200 pyetje në test maturës, herë bëu 100 pyetje. Do të thonë që prindërit e fëmijëve ankohen që sistemi nuk është as pak tërheq aktualisht. Do të thonë 24 vjet kur gjë nuk ka ndryshuar. Fëmijët kanë evoluuar, teknologjia ka ndryshuar dhe kemi diskrepanca të mëdha gjërat në 90-ta me 2000-tave. Ideja është që kjo reformë ka më dhonë sistem tërheq për fëmijët, për mësimdhënës dhe për më dhonë dhe rezultate tutje. Pra mos e pas tipike në shkollë klasike ku fëmia shkon ulët, dëgjon, dënohet apo nuk dënohet. Një mësim edhe një lexim që kemi bëu edhe që kemi ushtruar na. Çka tutje përveç kësaj, sepse tham kemi ndryshuar. Ose nuk shpërblehet, se po e kështë një vështë në negative, dënohet ose nuk dënohet, nuk shohim fëmijët për të dënuar. E mora një për shembullve, shembullit të parë që bëhet shoqërinë tonë, një gjithmonë shpërblimet e na jepet kështu publikisht, edhe nuk kemi të mësum, nuk kemi të mësum, asë në shoqëni, asë në shkolla, asë në punë me të lartësu ma shumë, a për para edhe me botë të këndërtën, edhe tjetra është diskrepanca që po kryohet aktualisht në Prishtinë. Pra, nga këta fëmijë janë shumë privilegjum që e ka njësë reformën, pa dyshim, që në pjesë e kësaj reforme, janë 5 shkolla që për 3 shkolla nuk po e dim, edhe ju thatë në fund të shtatorit, po në anë tjetër ki shkolla në kryeqytet që e diskutumë dhe javën e kalum, që thonë prind që ka mëk, lakshti, nuk ka pëndyrt, nuk ka kushte bazike të infrastrukturës, e ma qka më tutje në përmbajtje. E kuptoj që kjo nuk mundet më realizu brenda 2 mujve, as brenda 1 vjetës, ose ka bukur kush që 24 vjetë, dhe kush dhe që e kishbo, ka që shumë shte gudzimshme, por ma dje kemi shkolla që vazhdo me mësu me të rindrimës në shkollën në ndërdanja që s'kam fillu punimet, është një shkollë në qendër të kryeqytetit, dhe atje prindhojnë që fëmija është klasë 2 dhe mësimin e mbaron në orën 7 mbrëmjes. Pra mundet me pas organizimat mirë. Një aktualisht, po fillojmë diçka shumë të mirë në disa shkolla, po e them kështu që kua kam e dëshmu, por kemi dhe dalime brenda Prishtinës, heq pa dalë në periferi, ku aty është një tem tjetër që është diskutu so e so herë. Sistemi esencialisht dalon nga vitet e 90-ta dhe pikrisht mësimi tërditor dalon rëndësisht nga sistemet e më hershme. Vetë po konkludoni që kjo është një diskriminim me që këto janë shumë mirë se sa shkollat e tjera. Shumë diskriminim pozitiv. Jo, absolutisht, sepse jep mundësi për të krijuar ambiente dhe për të krijuar kohë kur fëmijët krahas mësimit të kenë edhe kënaqësi, edhe kujtime të mira, edhe mundësi për ta shprehur mendimin e tyre dhe ndërtuar mendimin kritik mbi bazën e asaj se çka kanë mësuar para dite në kurrikulën bazë. Dhe kjo është mundësi e artë për këta fëmijë dhe këtu faktikisht normalisht që do të duhej ose do doja që sot të ishin të gjitha shkollat e Prishtinës, por duhet të organizuar dhe duhet nisur diku. Në një armë më të mirë, kur mund bëhen gjitha shkollat e Prishtinës? Kemi një planifikim strategjik brenda komunës, i cili do duhet të jetë për 4 vitet e ardhshme. Ne jemi në definim të shkollave të cila do të bëhen se cilin vit, për 4 vite, ky plan do të parashë aplikimin e mësimit tërditor në të gjitha shkollat. Që i bje do të shkoj për te i mandatit të administratës së tashme. Ciklin 1-5. Adriatik, mësimi tërditor duhet jetë synimi jon i cilës do qeveri, cilës do parti politike, sepse garanton ngritje cilësisë dhe është në të mirën e të gjitha fëmijëve dhe familjeve të tyre. Dhe besoj që planifikimet strategjike, kur bëhen platformat strategjike, edhe në arsim, po edhe në shumë politikat të tjera, është mirë që ato të kenë vazhdimësi pavarësisht mandateve. Dhe unë besoj që diskutimet e tila se kush e nisi dhe kush e